Cilët janë, mendon që janë faktorët kryesorë që ndikojnë në mirëqenien e ullë psikologjike të fëmijët? Unë e kisha fillu prej esenciale ose prej atyre që shpesh perceptohen si të izolune, ku i kemi faktor biologjik. Edhe pse janë faktor që nëse nuk aktivizohen, nëse nuk ndikohen prej faktorëve tjerë, prap janë faktor me rëndësi. Pastaj kisha vazhdu të faktorët tjerë që ka një rëndësi qënësore që vijin faktorët ekonomik, faktorët social, ku e kemi mandej mënyrën faktor zhvillimor, mënyrën që janë rritë fëmijët, në çfarë mjedise që janë rritë, sa kanë pas përkraje emocionale, sa kanë pas përkraje të llojeve të tjera nga familja e tyre, sa ka qenë të ekspozuar ndaj traumave ose përvojave negative në mjedisin cilat kanë qenë pjesë, qoftë në familje, qoftë në fillimet e para në shkollë apo në shoqëri në përgjithësi. Krejt këta faktorë në kombinim e krijojnë një kompozit të tillë që mundet të konsiderohet si mirëqenie e olt psikologjike. Mandej t'jo marë parasysh që shumë nxënës kur i përjetojnë këto simptoma, ose kur i kanë këto shqetësime emocionale, shumë prej tyre për shkak të pabarazis në qasje në shërbime shëndetit mendor, nuk mërin me marë përkraje. Do me thone, kemi një statistikë, kuna thotë se mbi 80% prej tyre raportojnë që nuk ka marë asë një formë ndimes psikologjike gjatë jetës tyne. Që kjo është rrëdhime shqetësuese, se na nuk i kemi cek çfarë forme, do me thonim, i nga të folë për këtë format e ndimet psikologjike. Fakt, ja, kemi jap një list, mja jap i denë, se cilat shërbime mundin me qenë, po kemi apo me kuptu që fëmit për raportojnë shqetës emocional, po nuk për raportojnë që janë të marë ndim, ose kanë marë ndim për këto përjetimet e tyre emocionale. Që shë mundën këtë rast me ndërgjithsu edhe institucionet tona, edhe shkollat në përgjithsi? E para, ndoshta mi qeli mailat, që ja u kemi dërgu me raporte. Mendoj që kjo kishë jep një ide ma të mirë në raport me ato se që ka në të përjetu fëmit. E dyta, kishë qenë një ide mirë me shku në përshkolla. Mendoj që shumë rëndësishme me shku me po gjendjen, edhe pse jam e vedeshme që shumë prej tyre e din në qëfar kushtesh veprojnë fëmit në shkollat në Kosovë. Po me mri me pa një pasqyrë ma gjithë përfshirëse, për derisa këtu kemi statistika, atje mundën me shku më të aku vetë me nxënës. Shumë rëndësishme me diskutu dhe me psikolog shkollor, one përshka këtë kohës nuk mërita me ftu një psikolog shkollor me qenë prezente sot me neve, po me ndoj që psikolog shkollor mundën me na ofru informatat cilat asë në hullumë tim nuk mundën me gjithë, e asë nuk mundën me amensu sa sfida të mdhaja ka në realizimin e punës tyne në shkolla në Kosovë. Edhe rrëdhimisht me bo alokim të resurseve që fëmit me pas qasje në shërbime shëndetit mendor në shkolla. Këto e në krejt në përmasa dhe parandaluse dhe në përmasa intervenuse, për gjithë se cili sistem, se cili institucion fakt, se cila ministri, se cili grupë shësnor ka përgjithsi për me qenë ma të kujdes shumë në raport me mënyrën që ndërveproj me fëmit. Familjet e kam përgjithsin e tyne, shkolla e ka përgjithsin e saj, mësimdhënës e kam përgjithsin e tyne, Ministria Arsimit që përmenda, Ministria Shëndetësisë, Ministria Krejqeveria në tërësi, edhe rrëdhimisht të cili grup, prapë e theksoj që ndërvepro me fëmit, qofë në aspektin social, ekonomik, politik, individual, e ka përgjithsin për më kujdes për këtë aspekt.